S'tregu shok, se më pa thonë apo plak, nuk tregu se ju e marrë. Kush, për zotën e ma të rajnë, se ç'ke me ta, s'ku kanë ftyrë. A ke se zë? Se di, rob, se di, rob, po mu më keni shoku shumë, më shokoni shumë, rob. Mu habit në, rob. Me të tamë. Sidomos me moshat e tua, ti hajt, ti hash pak, se ti nuk bo budalliqe. Po qëta moshat e tua ashtu janë shia rob, janë katastrofë, vlla, me, me fmi, me bab kalamajsh, ja shin rob muhabetit, vlla. Po, po. Hajt moshat e reja, vari karën, hajt. Ja, ja, se s'hahet, as i mosh nuk i shkon në shumë. Po. Po edhe ti e kusho, je i rëndë, nuk ose si i rëndë, edhe ti, je shumë i rëndë. Po, një kile djalë, për atë të jo, jo, je shumë, nga goja je shumë i rëndë me rob shpije. Nuk ta hup, nuk, nuk ta mohoj atë, je shumë i rëndë nga goja. Në çfarë kuptimi ti rëndë? I rëndë, je shumë i rëndë, valla, je më të shifsha të shamet ka herë. Po pse tash, se s'po kuptoj. Je i rëndë, vlla, je shumë i rëndë, ka e fjalët tua janë më më keq se me të shajt, me rob. A, a, çfarë do të thotë? Do të thotë se je i rëndë, vlla, je goj rëndë, nuk e kupton ndoshta ti, po je shumë Jo, unë për zotin kuptoj se e mati fjalën shumë, po është e vëlshu. Po, po pra je goj rëndë, vlla, e mundesh me ofendu njërin pa shajt, po atë shifsha pesë më keq se me të shajt. Jo, nuk ka më keq se me shajt, shamja është për idiota. Si me ja shpjegu këtij e çuna, si me ja shpjegu? Si me shpjegu më shok se në jetë teme një fjalën me e pis me k, me q, nuk e kam thënë atë me p. Po pra, i, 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 në ka tjetër je shumë Ja thu tjetër di gjë, po e rëndo shumë. Ti si kupton sa shumë je ke e rëndo. Po. Po. Okej. I ke me spec, i ke shumë me spec fjalë. Okej. Bro, se di se s'ka vore, se nuk jam... Do të më kanë i gjuar me i kuptu. Ndoshta edhe me unë gabim, ore. Po, shështu me sa kom pa në ty. Po jo, më jo, po thjesht që unë un, po, un po ta bëj me be vetëm një ditë, e kam përmend fjalën që fillon me k, vetëm një ditë. S'mund bëj be, domethënë. Përveç se një ditë, as me k, as me p, as me q, s'e kam përmend jetë teme. Ora, për shembull, zëm shembull me dy tre humor, është shok, as për humor. Me, me dy tre raste që e di unë që i ke fut njerëz i ke lënë bela, i ke lënë bosh ti. Që do të thotë? Do që do thotë ke ke him live me dikë, e ke bë muhabet me ta, e ke e ke ngul ato ti sa ai çka kesh mend ka, e ke ngul e ka, ka bë gabimin, ai edhe ke fut ke thon do këmë të rre. Këmë të rre ke. Mos shaj shok. Po po po. E e e, e ke fut në trip aty ato. E hangre ti e shok mua mua muhabet tavolinë më shok ti do të me ditë me ecë muhabetin dhe mos rrit. E e bën me shkel drasën ti edhe më pa thua bën gabimin. Po shumë bukur. Pse e bone? Po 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 si e ke e bën ti? E ke e bën ti me e bën. Po po, jo shok. Jo për Zotin e madh unë jep secilit atë që meriton. E detyron me e shën njërin ti deri në çat pikë se me bën gabim. Je i vetmi në TikTok. Jo. Je i vetmi në TikTok që e çon njërin me bën gabim. Je ti. Në ton TikTok-a çka kom pa ashtu. Je i vetmi djalë që i fut njerëzit me bën gabim me mrapa e lën ta. E kem shave thua. E bën ti. Bona zhon. Rop shvije. Fut me pak fjalë fut në kurth. Po shumë bukur, mos bjen kurrë shok. Quhet muhabet, e rënë muhabet, tani në qoftë se s'je i zoti për muhabet, mos e him muhabetin, dorëzohu, këto mrapa. Ora, po, ka herë nuk e din as çka ka bojnë, se i kom vure. Atë, atë i vjen truni, herë, i vjen me po me. Alo e fort, e, edhe je nga që e kom... Po, e, pa din ti se ti je Dukagjin, s'po thuj, se? Pasha familjen e burrat më të mëdhenj që kanë kanë në Shqipëri, të kanë gucën muhabet, shok, do të me kanë i gatshëm. Të gucën muhabet. E ta lanë tekun. Atë më thuj me shati të fusin plumbin në të ballit. Ore, muhabet, është muhabet, është gucën, o shok, do të me ditë me kanë i zoti. Ose mos ul tavolin me me ato se si i zoti me rri, rrin tavolin tjetër. Po edhe ty të kanë gucë, për shembull, e kom pa unë. Po si se më gucin më shok, edhe mu më gucin. Gucë shok tu me komente, e kom pa me me Po, po shok, po normal se po. Si jo një herë, 100 herë. 100 herë. 100 herë. Pa si bje si në kona faj jot, pra. Hm? A si bje sikur faji jot? Po me pa me lëshuan fjalën e fundit, parën po, do ishte faji im. Se që të thonë ti, a lëshova unë fjalën e fundit kur më gucën? Jo. E pra, se s'jam budall. Po m'ja kthy, ja kthej dhëmb për dhëmb, po më të fundit se lëshoj. Po dhe ta kishe thonë ti fjalën e fundit, qa dyn... Ja, do isha, do do isha unë legeni. Jo, rob, se Ja, çe ka çe din shans. çat pika e me ty. Ka shans. Ora, pa, çe din çat pikë, o vlla. Ti mos shko në atë pikë, se njëja qëllimi, si le të më çu në atë pikë. Ti mos shko. Ja, po shkove ti, je ti gabim brapa. Edhe po kanë gabim, je ti gabim. Rob shtëpia unë nuk ish nuk Am, është, është pra, është. E, on, këtë quhet muhabet. You know. Ë, në rrëzë katër fitore, bani pak tap tap se s'të gjyt kush, jo vetëm like, bani like, tap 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 sa që po në telefonon. Edhe për shembull si ai Gucci, për shembull Gucci, ky Fjeraku, si janë, ky për shembull po si viktim, ka shef me vit ka mëzuar shet vorra, shet gjana, janë gjeste vari karin. Se më pëlqen fare si lloj tipi. Se di që më të thonë. Intriga po lidhe me dal gjyna para publikut o vlla me Ora, a ka gjë më keqe me me desh me me bon viktim para publikut ora. Si me Po thonë nuk ka ishte mërë budalla i gjithë kush e kupton senet, o bën. Kom ham kon spionu e qështu e me bon si gjyna e këna me e mu duk Aroni ma boni të keqen e Aroni më ka spionu shebesa e qështu gjona shëri se qështu bojnë tu. Ka punë të vjeta se cili, o, s'po i përgjithësi për kërkë. Thank you. Po me ato budallishe e mon audiencën. Po, normal. Më kanë shpjën unë. Qa fa me merr njeri bo me të rre ty? Të... Ha? Qa fa me merr njeri bo me të rre? Qa shkon e menon e? Ah, qa atmosferë do ish me vdek shë. Qa atmosferë, ha, bandit? Au. Ishin knaq, mos i kishin pritur atë motra, atë besohet. 50 k lajme pa videon tonë ka rresh, në rëp vdekme. 50 k kështu të sigurta. A shef kanë? O, ta bu me jetë, se deni 100.000 shka lajve. E, hu. Në është e vërtetë një se shef keni? Ora, mos i pyet hiç, mos i pyet hiç se e ke garant. O bandit si dal ka herë jashtë, hapi live-in jashtë, 2000 më shko sa hapi live-in, thotë inshallah po i bin. Po, normal. Që emocioni. Ja, më bandit se. Përshëndetje. Nuk ka pse me mrapo, se se kam lanë. Se kam bërë kështu, jo. A, inshallah s'të fiksojnë mafiozat më vate, se po fiksojnë njëri mas te, di se të ka Po kut. për shenisën, ti po për zotin o kusha. E di për ty të betohem. Një gjë thot njani, për zotin ma se kval njana djalin më të fort në dy kam, thot bëm, po nuk e bin kush kush ajo po. Me dit më bëm 70% nisën thot me dal në karë. Djegët një qytet. Okej, me dit, me dit, a, Oj, normal. ka me prova i kë. E di, do më thonë pa veshë se Po, Me dit, me dit thuj po, po, kur se dim thuj në halli, apo. Po, let, mrapa, pa, nuk e ba kërkush më bandit se sa i morë. Nuk e kam pa në kuj për me ba. Jo se i me shumë jetë, nuk fut, nuk e fut kush. A, pa, nuk shkelin dras kalbë më bandit, pasha zotën e ma. Të betohem në pisha i kafe dikon. Kanë dalë shumë gangstera o kush është, janë mo këtë trima. Po, më shok, unë nuk në ndërsoj kërken. Po nuk e në pisha i kafe, unë dikun, nuk, po nuk e pava venin qetë, sigurt, nesën, përse nuk një heq me pirë. Nuk më shijon, e du çdo gjona në kontroll, jena pak, jena boll. Shkova te mekaniku bandit me ndru makinën, çova njënën, mora tjetër. Edhe Në më tha... Mos ha fare, pse e kom e kom di, e kom... E, po prej duhanit të. A di çka më tha mekaniku? Shok tha nuk du mo si klient, a moj që... Pse? Po shë familjen. Nejse, sa mirë me but. Po shok tha unë... Unë du... Jo, o, bandit. Dy tre vetë herë do të më hi me kontrollu më ani. Po ashtu me hi. E bon lek ti, jo mos ha fara, po shkruajt e familjes. Lek the? Lek e bon ja ke shirë. Ton lek të më shkojnë në siguri. Lek ke bon ti. Po i kam bon lek, për atë zot po. Me TikTok e ka thua. Jo, jo, ke bon lek, qysh në jashtë, merresh me punë tjera. Po TikTok më kam bon lek. I ke marrë lek Samit, i ke marrë lek tënde ti, je pjesë Samit, ju merresh, çka ke? Pasha familjen po, Samit. Po ti Po pse thu i ke marrë lek Samit, ku e di ti? Po i ke marrë një lek 100% se ti je Kur kam kanë ti marrë lek ti, jo veç Samit. Kur ka kanë në burg, kur kam kanë në burg, më na ka në mua Sami, mua dhe Setin, e kam thonë. Po pra, i ke, ke marrë gjithë ajo jo, vëlla, ku ke mund ti? Po edhe nëse më ra. Po gjithsa i ke shi, ke shku kanë në gjobë me marr 50000 euro. Unë ka thënë pra e ti e fut kur gjithkund. Po, po lek duhet gjithkohë më është, gjithkohë. Më marr lek. Makina, shat, o ti merr gjithë shall, edhe televizorat ja u merr, me të dhonë. Nuk ka leku a një të zonë, o bandit, aty është me mbijetu, leku i mau. Po nuk e kam ba, se nuk kam me ba kurrë, se s'jam i aftë, po. Rëtë më hap, me fut sonda, më hap puse. Kur bërë ka burime, ka lek. Rëtë në jeta bukur, në gjëna me, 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 me prish, me dëgjona, rëtë, në gjëna. Prishet vetit, o shok, ose... Varet të E thot shkenca çdo aksion ka një reaksion. Si ta si ta shtosh, si si ta një kush a kush. Një gabim i vogël bëhet zinxhir, bëhet qimja tra. Po të zuna mbaron. Dhe të rujtë zoti mërë kushë, se sen se bëveshëm se të kafe. Veçëm se të kapë, edhe thu të rujtë zoti se qenka djalë i mirë. E si, a kujton se një ta si i takoj rrugëve ose në shumë? Se më patate ku ku kesh në Itali jo. Çfarë do më ke pas, jo regjis. U thu të më duket, tha po më bëni gjë banditi. Unë s'kam pas gjë me ty, më, për zotën më. Po e di, pra, po ishe ka tutë shkot. Po jo, më shok, jo, nuk tutëm, nuk kam u tut, më shok, po nuk ishte domosdoshëm takimi, nuk ishte i domosdoshëm. Po për shef, më takuam, ke kushin. Unë për shef, ha mish, Pjekun, në zgarë. Tek me me kon me kon ti në Angli çdo për shembull, zëm shembull sa lem ke pas ti, mos si me kon ti Manchester unë kështu fill. Me rob shtëpi dhe kisha. Po më po po, a a, a isha rreth shtëpi më duket, o jo. Ti a jo ro. No? S'e di. Që kam tut, pra të sigurt. Varet e burë, se edhe ishe edhe me... Kishe edhe punë atë kohë, e më në. Po le mos dal dal shaka me Arionin, dal dal sha. Në pra i kam si vllazën një herë në vjet shkoj i takoj, dhe koj të ti më. E punoj me ta, jetoj me ta, i kam vllazën një herë në vjet i takoj. Se në qashtu kam tipin, nuk dal kur prej shtëpie pa pasë qëllim. Kur? Po jo pasha zotën prej problemeve, po e kam si tip. Unë kur t'i vesh këpucë, unë e di ku jam tu shku. S'e di se sa më kupton, nuk nisem kot. Jo, i shop dhe çuna dalim të dalë, po këtë do të së dirë, po dalë, po si të lirë bi kot, o vat, niset me shku, dikon me kry diçka, po jo, jo, kot, kot. Vete dhe pikë të çosh dy veta te me pake njëri te mekaniku. Mm. Çka ka thotë? Qa tha që të dy veta me kontrollu te mekaniku? Ta. Normal kush o? Ke shu njerëz ti me pa, para se me çu makinën te mekaniku, me pa ka kush aty. Para se me shku unë, normal se herë të me hi kush aty, herë, të më pa. Sa rëllë është aty, ha? Çfarë banditi tarë? Kush ti ai që tha? Merr hap shtëpi pra besoj se unë s'e rroj karin fare. O shok, unë nuk du, unë nuk du me ndodhi gjë keqe, se kur të ndodhi atë me det për mu, e me det për ata, e me det për të tonë, çka duhet ajo gjë? E sa i pagu gjujca të kushë? Paguj kërkan më shok, po ku kam lekë me pagu? I pagu ne. Jo, jo. Në shoko, të tonë, punojmë bashkë, është gjë për ty. Në të tonë. Unë jam budalla i grupit, jo i mençëm, jo shok, nuk kam njeh më kush për i forti i grupit, jo jam për budalla i grupit. Me sa e merr metrën e lyrjes? Mirë, dhe Atëherë, 3 euro 50 e blej bojën, 1 euro 50 paguj punëtorin me më përzi me më valla. Me 5 euro metrën e kryj. Easy. Pasha familjen. Bravo, biznesmeni fort i era. Ti e din bile, ta kam marrë me prova. Mos e paça familjen me 5 euro. Jo me prova s'ma ke dhënë, se kur marrësh me prova kur të te une. Po për zotin e madh atë mbrapa. Po, po. Në është ashtu. Në Angli ka tjetër çmim boja. Fut në dy vetë o bandit. S'kena ka me futa, veç buqin Viktor Dodën. Ja, bë, që ke, Ty po të vrau kush vetëm, ty po të vrau kush vetëm Viktor Doda ka me vrau. Pse? Ha? Pse? Po e vetëm me e të vret ty, sa janë burë që shto di marrë. Po pse pikërisht mu? Po vetëm ty daj, vetëm ty, vetëm ty ka me të vrau Viktori. Viktori s'do kërkon ton, të vetëm ty. Po pse pikërisht mu? Po se ti ke ti ke ti ke ti ke bë kurtën me rrë. Ja. Pa ra shoqe për punë veta. Ti je ti je ato autori kryesor. Jo, jo, ka ra për punë veta. Na diskutu disa herë. I ka bë për respekt falë edhe për meje, ka sa më ruaj më, s'u me diskutu më. Era po era po thjesht, Rob shpie, po shtë i thomë në tjerë këtyne, i thash edhe gjatë gjatë këtu, të kam me të rrej, thash, se ti je tip, se edhe mas 5 vjeç. Edhe mu unë... Me konë... Mas 50 vjeç ta fali, 50 Edhe mu unë me konë në kafe me dikon, sa më shumë, më ke problemi si dhe me rrejti, me klevisin. Me, me po mundësi që e kapi, e ko me rrejti, më thu mua kusho, t'jap sa dush, vetëm Mos e le me i. Ja, ata e kam, e kam, kap disi, nuk kam punë më marrë me ta, e kam fal. Pse që është prej afër, e kam ka, më ata ku e fal, se nuk, nuk ishe që i ban. Vesh me me të vrasë zotë si janë si. Pse, do të thonë, a s'ke ma probleme me Klevisin? Nuk ka, E ke fol prej dhe njerëzve? Jo, pasha familjen. Sa bro? Prej, prej, nëse s'do me ulë kërkan, pas s'ban mu. Vetë zoti, ai, bile se do i të kjajt, po thuj se i ditë. Mrapa, mrapa, edhe kur kena shku atë s'ke, o bandit, është, është, cop, cop, pasha nanën, është me darkës. Shnet, nuk di që më të kallëzu. Tani ja, të kam thonë një vlenjat. Vlen se sa vle, po meje, ose disha se ti se kishe rënë për Pasha i zot s'janë sjellë, jo. Kur kush? Shans nuk ka, veç thjesht është me të vrasë zoti, do të thonë me i ra me gjujt gur kishës, e xhamisë. Keq ka i bënë, ti vetë zoti, s'di si me të kallzu. Edhe Gucin ke falë, a? Kush tha? Njerëz kanë thënë, edhe Gucin ke falë. Ku di ti? S'kam fol në herë unë për. Pra, pra, në ta që të falë, dhe visin edhe edhe Gucin, nuk është nuk është keq më falë. Po inshallah më falin ata mu shok po. Se ata kanë thonë kanë me të vra. Me që ma, nuk ka po me që ma, dhe që me që ma. O njerëz, unë e kam thonë edhe i herë, ka një disa mujtë që kam ndryshu strategji se me ju nuk merret kush. Domethënë me publikun në përgjithësi. Edhe në qoftë se i kryj punët e mia i kryj në heshtje. Pasha Zotin s'keni me marrë bojën, keni me marrë vesh gjë. E jem lodhë se e kam kuptu se s'na sen, as se vlerën është. Po edhe në qoftë se e kryj, edhe në qoftë se e kam kry, s'keni me marrë vesh. Veç Unë, qoftë se unë, përshalla me unë, unë për shembull, në qoftë se në qoftë se rraj ka për TikTokut, do rraj shta se janë gango. Po ata janë gango kur shajnë. Jo, jo, gango shta si moj me emër, shta që dhe me kena shok vrasa, shta do të mirë Po të tanë më kur shajnë janë me vrasa, të tanë kur shajnë deshë. Ja, më. Vetë mo bandit të tanë kur kanë shaj janë tanë gangstera. Ha, burr, mos sa fut në kot tani, unë kam ha mirë, po mirë, bajë. Ti vet, ti me gojë tone, para disa kohësh është edhe meme, Ke thonë ja vlen me ra diamantin se diamanti ka 8 vjet në rrjetet sociale të sha se ka prej kush e ka bo burge përre bërre ti ke thonë vetë me gojë tonë. Po. Kur ra fole krejt nyshe. Ore, Allah, rrahe Allah, mos e legenos. Eu, po sa, po, po, kur çon kam ha shpulla si vari karës. Po super pra se ashtu ke po, po, ke po vetën. Ai nuk ka a legenos ma, a vari ka më hipi shumë valla, shimo. Po ti vetëm është shok kem të thonë se si kundërshtojeni me fjalë tuaja, jo ti po publikun përgjithësi vetë, ti mua shembull ty që ke thonë një meme, ke marr 3-4 emra, një ndër ta ka qenë ky, arsyeja se ka 8 vjet të shajë, s'ka guxu kush me prerë. Okej, okej, shok mas dole të muhabetit. Diamondit, diamondit ti se ke rre me, me, me se ke shku e ke gjetë ku e ke rre. Ha? Nuk e ke shku me e gjetë ku e ke rre me shok. Shok tu nuk kanë gjetë diamondin, rastësisht në kafe e kanë rre. E kanë kap, e kanë thënë hajde pim kafe e kanë rre. Nuk është rre më. Kush fati kët? Ç'është të thonë, vëlla, ta më shishin rrë. Pasha familja. E kam pyet për këtë diamondin veç. Pasha zinin e nënë së rrenë. Okej, më ndoshta rren, ka rrajt. Ja kanë me shokët e vet edhe nëse ku më mend ti memet, pasha si si moni mend, s'doni. Nëse më mend memet ti, ata çunat që kanë qenë tavolin me ta kanë bën gangsterin shoku. Deri si kanë, domethënë, gjatë live-it, ku i thashën, "Ça, kush a ky Aroni apo sha se pave?" Ata si ishin tavolin me ta. Ai ata çunat kanë ardhur me makinë, me kam me kamerë me shokun tjetër për okay, atëherë bravo të qoftë, atëherë t'jap dorën. Për këtë familjes po. Ç'pun ka sa kanë tavolin kush me ta, ça vletër. Më më kanë me kamerë me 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 kamerë me shokun tjetër, tu i thon, a edhe prej 80 minutë, 80 minutë. Se më rrin. E dishin se ku po. Muhabete këtë. Unë di ju se di më vëlla. Pra ne të mos do të më bën publiku, o bandit, ashtu si të ta lodhin shpirtin. Je, kur thu ti, po publiku. Ha. A çka ka thonë Diamondi, ka thonë më ka thirrë me hangër bukë. Po si, po ça flet o po dhe unë nesër më ura, ça do të thom? Ça folni o burr? Po Diamonti edhe tha, hajde, tha se ta pus plum lulet ballit, të edhe trunt njerë, i ka unë miku. Prej Torino, i ka në Milano, iku prej Milano, se miku në Greqi. A, burr, që që të, a, të lutem. Kur shajnë janë tonë gangstera, kanë shok gangstera, janë gangstera. Kur vje puna me apasionat e tonë, i ka së lodha. A kupton, se të tonë kur shajnë janë të fort. Për fajin, po fajin ditë me vra, bish, se ka të me ka fajin, fajin ditë me vra plën push, po. Sa rreth. Unë herë jam marrë shtëpi, s'kam shans, më kap një jo mua. Më më rahat i herë. Fajin nuk ka të bish, fajin ditë me gjyt plum nga lerë. Po. Edhe Klevios, plum nga lerë, se tiku tiku nuk i kap dot ta. Më shok mos të vënë këtë kohë me buk me veti se pasha zotin më të fortin në botë e kapin. Mos e do kush. Rob shpije fajin veç me e myt. Shush, nuk Po nuk ka foli për fajin, unë të fol në përgjithësi. Jo, ndo ti bashkë në TikTok se rob si rrajda qashtu, si legenoz do të Janë të fol në përgjithësi. Ora kapet të kollaj, po nuk nuk të rri fare me i rash plak me të pa. Gjuhë e du të me vra. E, tjerë, Nuk më ka foli për ata, por po ti ka do me fol veç për individ, më ka foli në përgjithësi. Se ti vesh diku me bel, se nuk kthehem në shtëpi teme pa e kap, e kap, gjithkënd e kap. Veç ose s'do. Gjithkënd, edhe mua, edhe ty, edhe gjithkënd. Po do të më betu, shok, jo, u, u ftohtë, po shkojmë te hoteli, u, ushqimi keq, po shkojmë te restoranti. Shok, marove, nuk ke, je nisë për punë. Ke harru ti nështë asë kujtohet, po pasha... Rob, në tjeda çuna, me rob shpije, çuna nuk ju rëna, mo gango, fajër se klevjo, me rob shpije, le mos komentoni budalliqe, rob shpija mo gango fajër se klevjo. Shumë, shumë mo gango, shumë mo, Shumë më i shkatë, shumë më gjyt, 100%. A di pse i thëm ma ganga unë, do të me thonë ti për arsye sa të dalë me lokacion hapun të thonë që ku jam te, te berberi, që ku jam te stacioni, që ku jam, që ku jam, që ku jam. Unë për shtëpi të babit s'mu s'mund del. Mu shi shëndrop, di shokua, shokua me qata njerëz se rrni ai rob te motrat të mu myt me ta. S'ka E, shumë mo- si Po do të çka ka flet, pra, A ku do si duket? A ku do si duket budalla fare si del qashtu? o? O shoku, atë pra ti si hasimi ti zë bëthën e rre mos fal. Ora, ai ajo ka thot për tek e tek mbrapa, normal se ku do të 15 veta, normal se ka më me shok ajo vëlla, se s'ka më se të të O shok, nuk pyet kush sa veta je, sa veta ve marrë. Leni më këtë filma, ai nuk janë klas 4, as në klas 8 s'rahet kush tek me tek. As në klas 4 s'janë të rama, në klas 2 të rajnë tek e tek. Mos ani marina. Shoku kur të më dalsh ti mu, o bandit, më ke më sha familjen, më delëm thotë që ku më ke, pasha zotin mu më ke dalë borxhin. Ai fort, po, se ai shoh nuk e pu. Për mu, unë për mu, për mu, shok, mu më thafshin ka ka jam gjallë prapa. Tash, unë të vehem, shok e ndoshta lëviz ti, unë nuk e di, unë një herë për zotin nisëm. Me di se s'kthehem më për këtë jetë. Ata është ndoshta lëviz, unë s'mund. Ato janë nuk e di sa është shoko. Për zotin e madh mos e pa pas men me të kap kur desh ashtu të kap. nuk më o më the për mena, më thonë vre, po kë, se, se ishte kohë se do që ku jam? A kupton? A më ke pa një herë një tonë të thonë unë jam filan vend, hajde më kapni, e pa jam ngacmim. E, po me fol realitetin ai nuk ka probleme me ka, se i ka mbyll problemin me krejt. Me fol ato që është. Edhe me shë, se më di që du thonë ty, po me shë njerëz si i ka sha, i ka mbyll problemet të kushtet. Po di ti se i ke mbyll problemet se më ma heke për unë. Ora, unë e kam shok tani, unë e di si i ka mbyll problemet, se unë flas me të. Po mirë, o bandit. Po më shati mu në 6 muaj me rob edhe më thu du me mbyll problemet me ty, çfarë do të thosh? Okej, me me ty si ka mbyll, me ty ti ka mbyll. Jo, ma jo, edhe me mu i ka mbyll. Nuk ka do të thonë ç'a di unë. Po mirë tani o vlla. Vjen më thotë ti mu, Aron, ore mos merr asha më dhe ta për zotin, të fol përgjithësi jo burr. Ha më bërë mos më fol për individ se më po më më fut në shamë në sherrë, gjë. Nuk të shaj të një kurrë. Në në përgjithësi, kam vlla. Ti me shaj rob mu 6 muaj rresht, apo? Një vjet, një muaj. Tani më thotë ti mu, Aron përshëndetje në telefon. Po thon. Du mu rregullu me ty vlla, du me myll. Çka kam me të thonë unë të lutem kallzo. Unë thu, jo, po, vlla, njënë. Po do të them po, është shok sepse unë në do më shash prap. Do të them po, ore. Atë është si e burrë. E, si e burrë, të, me thonë jo, delëm shaton, nësë më le me fjetë familjen. Aja, atë ka shajt edhe herë, të e ka pa... Jetë të fol për shame, s'lidhje ka burrnia, se ma heke petlën, se të kam, e, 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 për se je për një kaj mërturit. Kur, kur thu ti hipi fëmijë, se nësë nuk ka burrni mo, ça më të burrni për të ndoj mo? Për burrni e po të burrë, o burrë. Mu, mu më ka thonë, mu më ka thonë dhe ai tjetri, dele kërkon falje se të shpërndaj familjen, i kom thonë ti shi, rob. Shoku jam, të kam vlla. Unë e për vete po more o bandit. More më fal, kush ato sha X-i? Mu, ton ditën. A mbyllim, e mbyllim mo shok. Tani unë kur të rrahit preva në besë, po jo, mo shok, kur e vije pa shajo. Ti thujmë ke pre në besë, më plasi mu, o shok ti se kam, o se më lënë me nejt. Si të më lënë me nejt? Së më lënë, o vlla, më sha pref ti. Sonte më merr nata më sha pref, ore. Ore, shkoj me flet, së më lënë gjumi, ore, vlla. Së më lënë me rob, rob me nejt, në familje, o shok. Nuk jetë më bon, bro, jetë më sha. Nuk di se sa e të kuptu, o burr, mos mendo se ti i ke myll me do ti ke myll, për këtë familjes jo, edhe i ke myll dhe si ke myll, po të ka thonë po, se s'ka pas rrugë tjetër. Po ke ma asu si ka myll ma asnjë. Po, pikërisht, Unë për vete për zotin punë desha me nuk ka se më dhënë me i fjalë, shok. Nëse Mua- to mua, për unë këtë s'kam nëse me më të- duhet për një individ, a? Ai vet, ai vet me djalë që i kom se e shoh se s'kam probleme shtu se nesër me i taku edhe ju, ju bie, rob, jeni dy persona në internet, shtu se nuk ju bie, nesër më ju po je ti edhe thajri. Se me tjerët më vdek shiro, s'ka puna kesh. Kesh më vjen më fal se si ja s'kam si të bi, sa Edhe unë dje e Allah, dje Allah, im ka thënë vetëm dy persona jeni shtu ti edhe Shai Fire jeni. Se me shta tjerë në në motër shumë probleme kanë, edhe ndoshta edhe unë ata me mua dhe me ata. Ty ja nis te te Alex, tu maru te Klevioli, të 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 se nuk i kom shef, nuk i duhet si karaktera, shnetin. As Kazakun se kom shef, ana tip mashtruesi. Nuk i kom shef fare sa tipa unë si mashtrojnë, bëjnë gjeste. Kazaku me dëpërshet turrin e dhjes. Po nuk është nuk më bën mu zhan shifi Kazaku, do kusho. Ka me gjujtë. Gjujtë kush Kazaku ka me gjujtë. Kazaku është djalë i mirë edhe unë prej kushëve të mia respektoj. Edhe që dash, edhe që dash të tash në fund, unë ndala atë tipin mes me mes me shku më me bosh gjërash. Se ndje keq prej këto kushëve të mi. Unë e respektoj se është djalë i vujtun, po je për gangster o bish, nuk e respektoj kërko për nuk e, ata për gangster, se s'është vëlla, është djalë i mirë. Po mua djalë i mirë nuk është. Shihni më si do të kisha rrëvesh për tallje karin e zonë. Dhe shkot për shef karin me e torturua. Një gjysore, jo me e shit lajt. Po tall karin, herë dy të shirë, mi thonë. Gjun. Po ku gjuhë më burra e më burra? Kazaku gjun vëllet ballet, e ka vën pa në sytë e mi. Kush? Kazaku. Le më Kazakun, le Kazakun, se Kazaku dhe me kushet një Po më. tash, po kujtoj se të fol për Kazakun, bravo. Le Kazakun. Kazaku gjun shok se kam pa unë në sytë e mi të gjujt njërin për sport, vëllet ballet. Kështu shpullë, kuptu. Rob shtëpia, bish ti që tha e ke frikë fare, më vdek fare, di se sa frikë kam fare në të tanë kush në Shqipëri kështu si bën live. Me banditin e kanë shumë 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 shkurt rreth historinë. Po problemi është se a djali i mirë edhe s'di ndryshe. Unë e kam shef fare, sa djali i mirë nuk di ndryshe. E ka zemrën e pastër ai. Pavarësisht se po shështu e ka zemrën e pastër. Se për frikë bish, unë s'm s'm ka du me folë. Se mu më ka marrë kur më kanë Shqipëri, më ka thënë me tako do të do shok, më vdek për 20 minuta e kom takue. Milis Durrësi. E kupto. Po problemi është se a djali i mirë, a zemër mirë, s'di ndryshe. Fare. Qa keq di. Edhe mu për shtë më pëlqe edhe fare ja kom fal. Ja kom fal. Ja kom shajt unë i parë me thonë drejtën, e bish se më pat gatru me atë djalin, e shnet, më pat provokue, më pat çu deri në farë moment se më pat provokue, kam thot tash e as, s'bo çon dot, e kam kuptuar po çno. Po jo, po unë e dua, e dua se karakter, edhe e kom shok rrot. Edhe sot e kom shok po edhe tamam e kom shok, nuk kena shok në internet, se e kom taku personalisht. E jam ul me të në tavolinë, nuk e di sa e dini. E jam ul me ta, kom taku, ja kom dhënë dorën, nuk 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 bë me me dikë që ke pi kafe nesër më dhe marronin, nuk mund ja them gjysë fjale se jam ul në tavolinë, e kom pi kafe me ta, kom majt me ta, unë kom shku, e kom taku në burg o bish. Tash nuk na shkon mua ti ta jena takuar me dikë që han tavolinë, o bro, unë nuk shoh. Me një herë jarën që unë kom hongër bukë në tavolinë, me ta unë nuk shoh dot o vlla. Shnet, me ndërkohë si jam ul në tavolinë, ja kena pi kafe njëri tjetër, e lam punë të vet në shta. Nuk shim u sa para miletit se kena hongër na pi një vend. Pra më thanë drejtën, më më shumë një atëherë. Në vajt edhe me njerëz. Po. Ja, ja para publikut. Ja, para publikut, jo. E kam taku ku ka qenë burgun fare, në do çuna. S'ka pas hiç lidhje Të betohem më shpur me një si ke unë po dha më shumë kur Ore, dha më shumë, po jo më himi ashtu tjetër trap në internet, se i shive rëp. Ja, ja, në internet është një. Ndoshta ndoshta kam taku familjen e tij. Jo, po në internet nuk ka normale. Nuk ka normale apo. Ja, degenerim krejt. Mos ja shqera këto, unë takoj nënën tonë dhe t'jap dorën nënën tonë dhe ta të shoj nënën në internet. Po jam çuni marrë pshin si kanë bërë. Mos ja shqera këto, po. Nuk janë të gjana, nuk bën të gjana, o vlla. Si më ushaj ti më shumë. Si të fol me tendencë. Drop ti po ka bën muhabet për shef, a gjana shumë. Ma na fol për shumë, ama. Nuk bën. Nga që jo më ka i thëmë ty në vlla, nuk bën me të gjana, të gjana s'bën me te kalu vlla. Si Mili me Gucin, si Arab. Vllai vet me me Gucin shok ngushtë ai për tall karën me vllain e vet në burg përjetshëm. A rob shim djalë burr, mos ja shini rob tjetër burr. Oh, can have vape. A rob shim, sa do pari ka stit Mili nuk mja ofendu vllain si e ka në burg valla, se e ka pas shok ka një pjatë me ta me vite. A rob shim Gucci apo, a djalë rob shim, a djalë pjedh motre. Ne nuk i kom shef çdo gjest unë. Nuk më ha kare kush është as ai as ky po. Çdo gjest nuk i shoh dot unë. Kur e shoh, sa e shoh me sy të atë shif sharrafin djalë pjedh rob. Nuk bëhen të gabime. edhe. Nuk bëhen të gjënë. Nuk na shkojnë, nuk na kanë hije për me shkojt. Edhe as ju As ju publik nuk duhet me suportu është njerëz, ro, në fol realitetin. Mos ja shini, ro, mos e suportoni të gjana se nuk na nuk na kanë hije. Fës na ka hije kur sa në mo. Këtë e shakave të gjana mos e lejoni me ndodh. Po keme e ka shajt Mili pari, ai e ka hangër bukë me vllajën e Milit, ta bish. I 10, 10, 5 vjet rresht. Ha mos ja shira, ti sha gruan vllajt në ti e karin pjedha bo. Çan këto muhabete o bo. Si duket ty me dal shoku i ngushtë me me të shajt, me të shajt motrën, gruan, mos ja shi motrën o vlla. Hajt ti sha banditin se se një banditin ti o vlla, banditin e një prej në internet. Shikon. Të gjallë, po. Ja, po, po, po me marrë për qesh. Mos e se për tani të gjanë, a vlla. Edhe klevje me stresin, si është janë shaj. Nuk shko, o vlla. Nuk shko, ja shi. Pera, burr, ja u kërko Ja shi, o vlla, litarën e më ku ta shaj shok si kom hongër bukë me ta në vite, dal ja shaj nanën se ja kom dorë nanës ti. Ja shi, rob, në litarën o kusho. Po janë repera, por se s'ka nuk nuk jem të justifikua, ma janë repera, o vlla, e kanë si sport. Nuk e di. Sa më vjen kalamaj të këqij më burr. Shaj nënën njëri tjetrin motrën. Kanë hangën e majt me njëri tjetrin. Janë bashkë sa. Janë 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 llumi i Shqipënisë. Me marrë mësim dikush. Se që të dalin shanë edhe të tjerë mrapa. S'ka problem për barikarit se e ka shajt ky ket. S'ka problem e shanë edhe na. Je, unë foli funit. Tamam llumi, valla, marrë ju po. S'ka me ta se sam. Edhe ty të ka ngacmu njëri shok i joti, nuk i ke foli fjalë të keqe. Për të zot o po. Se e ke më ti hanë ke pi me ta. Se kemi u bërë në të gucë. E pastaj jam zanë, jam zanë më me shumë shok unë i tonë, me shumë dashani, po se di kurkush, shans nuk ka. Ama ama e kemi u gojën. Qoftë edhe rrezik edhe më msha se kthej pasha këtë familje. Ah, a pra. Jo inshallah. Folim pa folim. Për të zot, jo jo, s'ka shans ajo. Po për këtë nënës nështë edhe giftera që më kanë suportu, për këtë vajzë më kanë rënë qafë edhe kam myllë gojën edhe s'kam fol hiç, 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 se sa mirë kur më suportot e i thosha faleminderit, se i ditë që e bën një gabim me dhej krejt nda, nuk bën, jo. Se me pështy ku ke hangër është degjenerimi më i madh si mund t'i bësh vetvetes, për mendimin tënd. Me pështy një të një të pjatë ku ke hangër të vret i lumi zot. Ta Po është ne nesër, nesër me hapi shok jemi me me koni thonë shumë, kush nuk hi fare me ta. Ja shi motrën. Se po më thot një fjalë gabim. O bish, po mirë, nuk ka mirë, po jam tan shok me famë e gjëra që nuk ja vlen. Mos më rrahë se më live. Angja. E thash mirë, mos më rrah se jam live, o bandit, njerëz gangster jam. Bro. O, ti si gangster, ti s'ke lidhje me gangster dhiku në kusho. Pikërisht pra, s'jam. Si, ti, ti si bje ku në shop. Shako e të jo, edhe unë e kam prin sherrin. E kam nuk, je, nuk je gangster, bro. E kam bezdi mor sherrin, pa i keq mor bandit, ju ke ka pa kush. Veç gangsterat bin qafë kusho. Sa zotën bin budallait në qafë. Pasha të lumin zot shkon në Shkodër ti, si u ka gangstera në Shkodër, u ka gjithkund, po populli për Shkodër se njeh më mirë, po s'ka në ton botë. Edhe të betohem zot kur për gangsteri 20 vjet s'bin qafë shkon e zinsh me do legenda lokalesh. Me do më ordinerat me grada shet bin qafë. Pse më shef thot? Një ordiner se s'ka bukë me hangër. E vjen me autobus deri në Shkodër, me 200 lekë autobus.